Këtë pjesën e historisë me lajmë anash. Normal. Që ty s'ke diçka e vërtet. Mirja ka bo Gjenida, thuje të vërtetën. Që menoj që Gjermania nuk e merr fëmijën. Jo, ma po në vetë kam. S'të s'po du me hi në gjynan asnjë moment. Jo, normal, ma ej. Me besu që ej, mund me dashni. Ej, a do në vetë kam marrë fëmijë, po di më shka duhet me bo ti. Prapë se prapë më dhimet e di unë. Dhimet se ka hec. Një djalë ku lun futboll. Baba e thot bravo se po lun mirë, tu i thonë që po lun mirë, ai bjen në ligën e 5. Do me thonë ti ko ke ti djali tonë pja prishë çdo qef. Ti po do me më kallzu mu, qysh babi jem me fol me mu, e qysh babi jem me më suportu mu. Ti atë kam mësu ditë do njerë me dëgju, vetëm lama, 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 maqina betonit, a din me dëgju? Dalu! Ty s'du me të ndëgju, kaq, ty nuk du me të ndëgju. Me qatë mesazh që të ka dhonë baba, juve ju ka rëdzu. Ja, unë msheli gojën juve, Qa? Jo, që mundoj me na bo shumë keqe, gjatë A kupton ajo? keqe. S'pa msheli gojën kërkush mu. Te fjallët e babës tem, nuk mundet që të mrena mi kuptu kërkush ma mirë se unë. Qysh e ka thonë, po? Okej, babi jem më ka vlerësu mu për gjana që unë që të mrena jam ballafaqu, më ka dhonë kompliment edhe më ka dhonë zemër me vazhdu qështu qysh jam, Bravo. se unë nuk kam nevojë si labi për shembull më jep zore, zore, zore me shkretu komplet. E pyetja eme, a ka qenë po vetë me fitu ti çmimin? Po normal se e ka qenë. A te ke mesazh ajo ka? Po vllagën, që ke me ma po çike teme tu këcy, për 2 minuta të kallzon se a ka, a s'ka. Ludo, Po e këshyr me full dashni, edhe thot çika eme ma mira. Ku je ka Po, rejti sa drejtën është? ma... Ti të çdon kjo sot, Ludo, unë çmimin se du, kisha thon, bravo i qoftë ta ka dhënë mesazhin më të mirë baba jot. Po qoftë se kjo do me fitu çmimin, mesazha nuk e mirë. Mesazhi u kon super si Mesazhi, pas meje. okej. Bile jeni përfshi krejt banorët, edhe nuk erdha i me thonë që ka Okej. ti ke me fitu çmimin, Okej. ti je ma i mirë, Ludo, okej, toft ma ju i kërkoj mirë. falje. Aspekt lojës ty këtë send ka prek pak që prindi i Elionës e ka motivu e nuk S'ke e ka motivim, demotivu. s'ke motivim, Se realisht s'ke Eliona motivim, masi i ka nisë s'ke ato motivim, fjalë, s'ke motivim. o shliru tepër edhe nuk ka mo as edhe një dyshim që e ka pas prej momentit që o hi në shtëpi.